Por ma ndryshe, krejt po e qujshin taksi poja. Para lufte dhe mbas lufte jo me taksi. Unë e për veti ju mësu me taksi, me më thonë që tesha dënë me hi me punu, dikos smoj si ju mësu me taksi. Po ti din koronieri pit, që është reagon. Se shahis me jam din se i keni një pojnë pej. Po, unë e po vetura, vet i ndreshi, vet jo mekanik, vet të nativë. Keni me për cilë një storje, e cila ka të bëj me profesionin e taksistave. Duka gjin Meha na ka pritën në mpej edhe na ka tregu paka shumë për profesionin e taksistit, sa është e fështirë, sa është punë e lodhshme edhe sa duesh me dosh punën, për ma ndryshe, krejt po e quyshin taksi poja. Ndjekin historien vazhdem. Përshëndetje. Qysh je sot? Mirë u bu. Qysh ki kalu? Pa i me va pak në zetë, po mirë. Me profesion taksist? Po taksist, jom. Që so vite? Unë e punoj taksist para lufte dhe mbas lufte, jom me taksist. A më tregon, so është punë e fështirë? Pa i, kjo punë është, si thonjë, e fështirë bolë, po... Për qytet pesë, shim gjojnë, nuk o qesh edhe e fështirë. Ki me tërë vërnjes punë, në taksi me punë. A të karo me po shumë shka? Paj, më karo si unë oftoj që të kanë qkoj, po ndeshje, që si sende, si unë pak shumë të fështira, kom prijetu edhe vetë, kom po nga të me e ndeshje. A na të regon si taksis të pasagjerat, për shembul, së unë pësho që kur erdha poja taksisti, poja taksisti. Jo mësu me mu, sidomos kaj peja më gjojnë si poja, si me emet në drejt e kom duka gjim, po mi thonë dikuj si më gjojnë, përvish poja. Sa është punë që e dënë? Unë e për veti jo mësu me taksi, me më thonë që tesha dënë me hi me punu, dikos smoj si, jo mi mësu me taksi. Smoj tjetër gjo me për, moj më konë diku tjetër, jashtë pes, dika, normal, po jo mësu me taksi. Sa është e lodhshme psiqike dhe fizike nëse vën me ditë? E lodhshme o balë. Si taksi duesh me ditë me punu ma sporti, si ki të du farë pasajën në i thujmë, spori, ki të pite, që të pite, hype, zdojnë me të pagu, që është të që? Sa ju përket pasajërave, a ka ndonë ndështë ta një rast specifik që s'mundësh me arru kur edhe a ka pas raste kur s'ju ki marë përët hisë? Ka buva ki si... Sporin e do jarona, si pite, shpite, si kom marë, po i kom të mit, i kom jarona, në bas 2-3 ditve jë nadhe dhe më ka një bakshish, bërë më folë, kërkoj folje, po ti din koronieri pit, që është reagon. Se shahis, jam din se i keni një pojmë pej, që të pune kena ka sot, nësë s'ka është në shpëkohë. Sa është rezik se më konë taksis së shash letë? Ajo, normal si në përnojmë edhe natën në përnojmë, ka bëmë aki përnojmë dhejnë në për diskoteka, që tërë si konë dhejnë në sabë, ora 4-5, në vijë në shpivis. Të karo me po dhe gjeneratave të ndryshme, qa me ndimi ki? Vavë, që me thunë këta gjenerata re, tërë, që me thunë për ta, tri, unë, dhe të bojnë se fo, bu. Na përpora s'kina mujtë me bo se fo, barë me të mija jonë dhe të përjetojnë se fuanë. E sa është e fitim prushëse? Pa i më barët këtu nuk ka fitim. Kjo vishë me mujtë me mbojtë një familje, qëto shpenzime mujtë me hekë, si tjetër s'ki, si tojnë parë me jepë në stop, si kjo do në me hongër shemë, do në benzine, jo do një prishme e ka shemë me që me ndreshja diqka, këtë me pare jo. Soj, për këtë punës, a me ndonë do një herë me hekë dorë? Për jetës jo kur, përveç taksit edhe herdo ku me thonë që të kërë me smajek një se e kom të punës. A e ke ndru ndë njerë, a veç me qëtë kërë? Ja, e kom edhe tjetërin, e kom edhe dy tjerë i kom taksi. Po, me këto ma rrallë, po ma atë vjetën një mësu ma atë vjetës i ka 35 vjetaj. E kërë? Kjo 2002, kjo më pak ma jeri, normal 35 me 2002 shumë milion lërë. A e shumë i lidhë me profesion edhe a lidhëni me veturë? Po, une po... Po vetura, vet i ndreshi, vet jo mekanik, vet të nativë. Ju përket pasagjerave, a ka ndonë ndështë ta një rast specifik që s'mundësh me arru kur edhe a ka pas raste kur s'ju ki marë përët hisë?
Ka bova ki si sporjene do jarona, si pite, shpite, si kom marë, po, i kom të mit, i kom jarona, në bas 2-3 ditve jë nadhe dhe më ka një bakshish, bërë më falë, kërkoj falje, po ti din kërë njeri pit, që është reagon. Se isha ishë, jam din se i keni një pojmë pej, që të pune kena ka sot nesë, s'ka është nash më kohë. Sa është rezik se më kënë taksis së shash letë? Ajo, normal si në përnojmë edhe natën në përnojmë, ka bomba ki përnojmë dhe në për diskoteka që tërë si kënë dhe në sabë, ora 4, 5, në vijë në shpivit. Të karo me po dhe gjeneratave të ndryshme, qa me ndimi ki? Vodhë, qa me thunë këta gjenerata re tërë, qa me thunë për të tri jonë, dhe të bojnë se po, bo. Na përpora s'kina mujtë me bojnë se po, barë më të mija jonë dhe të përjetojnë se po. E so është e fitim prushëse? Pa i më barët këtu nuk ka fitim. Kjo vish me mujtë me mbojtë një familje, qëto shpenzime mujtë me hekë, si tjetër s'ki, si tojnë parë me jepë në stop, si kjo do në me hongër shemull, do në benzine, jo do një prish me ko, shemull me që me ndreshe, diqka, këtë me pare jo. Soj, për këtë punës, a e me ndonë do një herë me hegë dorë? Për jetë jetës jo kur, përveç taksit, edhe herë doku me thonë që të kërë me smajek një se kom të punës. A e ke ndru ndo një herë, a vesh me shtokë? Ja, i kom edhe tjetërin, i kom edhe dy tjerë i kom taksi. Po me këto më rrallë, po më atë vjetën një mësu, tonë një mësu më atë vjetën si i ka 35 vjetaj. Kjo 2002, kjo më pak më i ri, normal 35 me 2002 shumë një në lërë. A e shumë i lidhë me profesion edhe, a lidhë një me veturë? Po, une po vetura, vetë i ndreshi, vetë jo mekanik, vetë të nati bëjës. Së kom nevoj të mjeshtë që të pjesë dikut, normal se duesh me ble, si s'ti falë kërkush. Cilat jonë ont negative për me qenë taksist edhe s'pot marë ma shumë kohë? Qka me të mëte? Kjo punë, falinderit s'pari për juve si një atë, si më gjeni si poj, qytetit. Për këtë punë, duesh me pasë shumë vëmbe. Dikush për në një sezon, edhe e lojnë në shpi, si i gërditet. E me pihti s'ka që ka më gërdit, si sa do ku do të delë diqka. Me zdo që tash më avon delë. Si që tash, apo ave si më të tjerën pasajet. Po në hatri ju, unë dalja, si kom respekt për ju, e falimderit si një adhë. Falimderit shumë. Me ju se e ki dorë kurë. Falimderit shumë punë të mbarë. Falimderit si ju në shumë. Falimderit, i sholën dhe herë pim kaj kafe. Kismet, falimderit. Edhe endin i me pojën taksi, kur doni ju për shef, dalim ka rrugova. Falimderit shumë. E bujnë një shejmë edhe endaj. Falimderit. Vishmes me në haru. Ju, së haru e kurë. Kalofshit mirë, mirë o pafshit.